Partia Demokratike ka cilësuar plagosin e sekretarit të Degës në Kavaj, si politike. Pas ngjarjes nxitoi për në Kavaj Lulzim Basha. Para qindra simpatizantëve, kryedemokrati e cilësoi këtë akt si atentat ndaj demokracisë dhe frikë ndaj humbjes më 25 prill. Një njeri i cili ka humbur çdo lloj kufiri njerëzor dhe që sot hesht ndërkohë që njerëzit e tij me dhunën dhe aktet e atentatit jo thjesht në një aktivistit tonit, por ndaj demokracis, tregojnë se këti regjimi i ka ardhur fundi. Letja japim përgjigjen këti akti burracak, këti atentatit ndaj demokracis, të gjithë masivisht ditën e diel në kutit e votimit. Për ngjarjen reagoi njëherë edhe kryeministri Edi Rama, i cili e quajte atë të patolerueshëm duke kërkuar çuarje në burg, sa më shpejt autorit. Por për Ramën, politizimi i ngjarjes është më i keq se ajo vetë. Përmes Twitterit, kryeministri kërkoi Bashës ta mbështesë për të mbështetur drejtësinë, pa nxitur tensione. Një mesazh e kishte edhe për Ilir Metën, që sipas tij duhet të ndalë fushatën idioteske të tensionimit. Ndërsa presidenti Ilir Meta shkoi vetë në Kavaj për të parë nga afër situatën pas plagosjes së sekretarit të BD-s në zyrë, i shoqëruar edhe nga kandidatja e Partisë Demokratike Grida Duma, Ilir Meta i bëri një paralajmërim Edi Ramës. Nuk preket më vota e asnjë shqiptari. A, ka trima që do ta preket, ta provoj. Ka çuna problematik. Po kur të gjithë populli problematik, me presidentin problematik. Ku do shkosh në Tiranë? Nuk ka vrim gjykundi i Shqipërisë që të nxit. Prandaj thirrni mendjes. Se i bër faqja e zbotës. Prandaj thello. Reflekto. Dhe shko të spaku. Edhe rrëtheu vetë.